Karroca e komunales drejtoi në varrezat e rëshenit për të çuar në banesën e fundit trupin e pajet të një gruaje. Kërcitja e thatë e rrotave thyen të heshtje në ftohtë të varmizve. Ata nuk e dinin dhe nuk njinin se cila që ajo grua. Nuk dinin base edhe që duart e 66 vjeçares ishin e ende të lidhura me tel, pa çka se e vdekur. Mosineko Kalari po dërgoj e vetme, e pa shoqëruar, por tani e pa shqetsuar, në varrezat e qytetit, në një ditë nxehtë të gushtit, 1983. Dikush ishte përpjekur të bënte pak më shumë. Një burrë, që vinte nga një familje përndjekur nga regjimi, kishte guxuar të lajmëronte 5-6 vet për vdekjen e një pastruese të vetmuar në qytet. Por shumë shpejt u thirr në hetuesi, duke u kërcënuar se nëse do të merrte pjesë në varrim, do të arrestohej që atë ditë. Çfarë kishte bërë kjo grua për të fituar këtë urrejtje, që edhe në vdekjen e saj duhet të dënohej me vetmi? E mërkur, 21 shtator, ora 18, në shtëpinë e artistit.